ashtu si shumica e njerëzve në Jekaterinburg, Leonid Vohmyakovi u rrit duke e ditur se një nga misteret e mëdha dhe kapitujt më të errët të historisë ruse qëndronte fshehur në një copë pylli jashtë qytetit. Nuk e znau shtu zis. E dija se cari dhe familja e tij ishin vrarë, se ata ishin varrosur diku këtu, gjithkush e dinte. Pyetja ishte ku? Pas përmbysjes së familjes mbretërore dhe ekzekutimit të saj në vazhdën e revolucionit bolshevik të vitit 1917, vendvarrimi i car Nikolaj të dytë dhe familjes së tij mbeti një histori e pasgjithur prej dekadash. Në fillim të viteve 90, në galerinë e një miniere të largët, u zbuluan trupat e carit dhe katër anëtarëve të tjerë të familjes mbretërore. Më vonë, për nder të tyre, u organizua një varrim madhështor nga presidenti i atërshëm Boris Jelcin në Shën Petersburg. Ми замалчували это чудовищное преступление. Но надо сказать, ne mbajtëm sekret këtë krim monstruoz, por ne duhet të themi të vërtetën. Masakra e Jekaterinburgut ishte një nga faqet më të turpshme të historisë sonë, tha zoti Jelcin. Stranic v našej historii. Në vitin 2007, Vohmyakovi u bë dikush në historinë ruse. Gjatë një ekspedite, a i zbuloj eshtrat e dy antarve të fundit të familjes mbretërore, Aleksej Carjevichit dhe të motrës Marias, që të dy fëmijë. Erda pikërisht në këtë vënd, kur gërmova pak më thellë në lopatë, gjeta eshtra, kockat e kafkës së një fëmije. Ishin 100% eshtrat e tyre, tregon zoti Vohmyakov. Ose, të paktën ashtu u duk në atë kohë. Provat e shumta të ADN-s nuk lën asnjë dyshim, por Kisha Ortodokse Ruse, e udhëhequr nga Patriarku Kiril, e ka vënë në pikpyetje vërtetësinë e zbulimeve me përdorimin e laboratorëve perëndimor. Që prej asaj kohe, Patriarku ka bërë thirrje për një hetim të ri me ekipe të drejtuara nga Rusia. Vëzhguesit thonë se ky vendim i çuditshëm lidhet si me ritualet misterioze të Kishës, ashtu edhe me politikën e sotme. Për ata që duan të kuptojnë problemin, çështja është e zgjidhur, eshtrat janë të vërteta, por Kisha nuk dëshiron t'i njohë ato. Kjo zvarritje ka të bëjë ekskluzivisht me politikën dhe jo me hetimin në vetvete, thot gazetari Sergej Chapnin. Presidenti rus Vladimir Putin e ka mbështetur vendimin e patriarkut, pjesë për qafimin të kujdesshëm nga udhëheqësi rus të traditës imperiale dhe ortodokse të Rusisë, duke respektuar të kaluarën e saj sovjetike. Kjo lidhet me historinë e Putinit si ish antar i KGB-s. Da, un konechno priznaju represi. Po, ai e njeh shtypjen dhe tragjedit në Rusi, por është i prirur të flasë sa më pak për to, thot zoti Chapnin. Por për Vohmyakovin, varrimin në një vend të vetëm i eshtrave të familjes së carit, përbën drejtsinë historike që duhet ishte vënë në vend me kohë. Kemi kontrolluar pa pushim, ka qenë një kërkim që vazhdoi për 100 vjet me radhë dhe më në fund i gjetëm. Tani fëmijët kanë rastin të bashkohen me prindërit e tyre, kjo do të ishte një gjë e mirë. Në fund të fundit, thot Vohmyakov, ishte Zoti që e çoi atë drejt zbulimit të eshtrave të Romanove atë ditë. Tani, a i po kërkon dhe po lutet që presidenti Rusis dhe patriarku t'i japim fund një herë mirë kësaj historie.